Jemi drejt për drejt, vazhdojmë të jemi në ekranin e InTV. Më lejoni edhe një herë t'ju falenderoj për vëmendjen dhe dashurinë që keni treguar në këtë orë transmetim në ditën e parë të Trokit. Jemi në atë që unë konsideroj si një nga gjërat më të bukura që ka ky program, komunikimin e drejt për drejt ne që kemi, por edhe me ata që janë të ftuar të përditshëm. Sot nisim një mini reality, ma lejoni të themi kështu, sepse kemi marrë përsipër një mision shumë të bukur, me dy zonjësha që kam në krah bashkë edhe me Sarën, kemi vendosur të humbasim 30 kg. Ermali nuk është çmendur, nuk po gënjen. Ne do të ndjekim një insert prezantues për protagonistën e ëmbël të emisionit Trokit dhe më pas ju zbulojmë më shumë rreth asaj çfarë pritet të ndodhi në këtë transmetim. Ilenia Kuçi, 20 vjeçare, studente për master e sociologjisë, i ka vënë qëllim vetes që të ndryshoj stilin e jetesës. Ka luajtur basketbol rreth 8 vite nga mosha 13 deri në 21 vjeçë. Largimi nga sporti ka bërë që Ilenia të marrë më shumë se 30 kg. Ilenia është gjatë 1.70 cm dhe aktualisht peshon 116 kg. Dëshira e saj më e madhe është që të humbi kilet e marra gjatë këtyre viteve, pse jo të ketë një trup të bukur, ashtu si që shetë çdo ditë i ekspozohen vajza modele në mediat sociale, nga ku të rinjë të marrin shpesh frymëzimin për një jetë të sukseshme. Jeta sedentare, shkollë shtëpi dhe ushqimet e shpejta me shumë kalori, janë të vështira të ndahen nga jeta e Ilenjës, por familja, shoqëria dhe qëllimi që i ka vendosur vetes ka bërë që Ilenja të filloj të ta marrë më me seriozisht pamjen e jashtme. Jemi në studio. Rikthehemi në studio dhe rikthehemi me Ilenia Kuçi, është 24 vjeçare, studente sociologjisë, siç e tham, dhe me Birkena Xhiço, e cila është dietologja e Ilenias. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Mirë se erdhët, kënaqësi. Më besoni që jamun e pat ju kam të treja në studio. Faleminderit. Dua ta komplimentoj Birkenën për punën e saj të jashtëzakonshme, po ashtu edhe Ilenia, më lejo të them që je e bukur e dheut, jo vetëm se ka ardhur në emision, po se do të ndash diçka që na përket të gjithëve, secili prej nesh ka momente që ndihet pak i shëndosh, pak obez, për 1 milion arsye që Blikena ai thot pak çast më vonë. Në fund të emisionit do marri dhe mua Ermal Peçin ta adopsoj, e vendosëm këtë gjë. Të heq barkun. Pam një sërë shumë interesant që vetëm na prezanton dhe pak me ty. Ti aktualisht vion studimet? Po, tani mbyll studimet e shkollës së lartë. Për momentin jam fokusuar vetëm shkollës. Dhe me trajtimin ushqimor që po vazhdoj, me pak së palestër. Qëfar të bëri ta ndërmarrësh këtë mision, le ta quajmë, sepse ti do të arrisjellësh vetën në formë, sepse nuk ke qenë gjithmonë mbi peshë, por ke qenë një lojtare basketbolli, më sa e di. Kam 3 vite që kam lënë basketbollin, por këtë arsye se mbi pesha nuk ndihesha mirë me vetën. Shoqëria më thoshte ka shtuar goxha. Kjo ishte shtysa apo jo? Kjo ishte një shtysë që të themi të mbaj një regjim ushqimor, mos të hajmë ushqimet e shpejta. Po ka ndodhur Ilenia momenti që ti e kuptove dashë pa dashën që diçka nuk po ndodhte, qoftë edhe me veshjet, se aty në Briket më lota thënë aty e ndjen pak që diçka nuk na bën, ndjen edhe rëndesën e peshës. Mund ta dim si ka ardhur ky moment që ti ke thënë po, un kam nevojën e Brikenës. Po, që ka e vështirë kur shkon në për dyqan edhe nuk mund veshë gjërat që ty të pëlqejnë. Dhe me ndova stop dhe këtu, do vazhdoj diçka tjetër që dhe unë të ndija më rahat me vetën. Pra po e bën për vetën e saj dhe jo për të kënaqur, le ta themi, të tjerët? Jo. Po. Sepse ne në shoqërinë tonë jemi briket gjithmonë të varur nga një z i tretë, i cili na thot i dëgjo ajo ose ai nga paragjykimet, të cilët lidhen dhe me peshën. E kemi këtë pjesë të paragjykimeve, pavarësisht se pesha është aq multifaktoriale sa nuk na vjen vetëm se ne jemi dashamirës qarshi ushqimit, po edhe nga 1000 elemente të tjerë ku mund të qëllojmë që ne nuk mund ta kontrollojmë deri në masën ku ne jemi në
peshëve në formën e duhur të gjithë. Kështu që pjesa e paragjykimeve është ndonjëherë edhe pak problem për njerëzit se fillojnë, ju duket sikur nuk ecin në hapat e duhur dhe ndonjëherë ajo shpejtësia e ecjes na rikthen ndonjëherë edhe më keq në forma që ne kemi lënë. Duket pak abi ti e marrë me basketbol? Po. Perceptimi i parë është një vajzë simpatike që merr në basketbol, do jetë gjithmonë fit, do ketë gjithmonë trupin e mirë, është basketbolliste ndërkohë që jemi sot në këtë gjendje. Duke qenë se Elina është marrë me një sport ku aktiviteti i saj ka qenë i përditshëm, kur ka stopuar dhe ka stopuar të menjëhershme, ato kalori që ajo i linte në sport, sot nuk e ka lënë më, ditët e tjera nuk e ka lënë më. Kështu që detyrimisht kanë qenë duke qenë trupi i shumsuar pasaj që ti merrte ato kalori, ka qenë peshorja ka qenë e disbalancuar, ku hyrja e kalorive ka qenë më pak më e madhe se sa dalja e tyre. Edhe kemi arritur në këtë pjesë që jemi në mbi peshë. Mund ta themi që ti në përgjatë viteve të tua ti ke qenë pak mbi peshë, nëse mund të ndor termin e dur. Mbi peshë, po jo sa jam tani. Nuk është se më kam penguar për sporti mbi peshë. Duke qenë se Elena ka qenë një sportiste, në konstruktin e saj ajo është dhe një trup robust. Dhe duke hipur në peshore ne shikojmë që peshorja po na tregon edhe 75 kg. Po ndërkohë kjo në përbërjen e saj shumicën e saj e ka muskul. Dhe nuk është e thënë që ne të peshojmë një person 75 kg me një person tjetër që nuk është asnjëherë me sport 75 kg, se nuk kanë të njëjtat masa trupore. Kështu që mbi pesha e saj është detyruar gjithmonë dhe kësaj pjesës që është marrë me sport dhe struktura e saj ka qenë goxha me masë muskulare. Më lejon ti i lejtë më thua cila ka qenë pesha jote minimale, që ti edhe ishe rehat me vetën, një peshë standarte nëse briken mund të aqo e kështu? 85 kg. 85 kg. 85. Një pyetje që më vjen mua ndërmend, me qenë se unë dhe Elina jemi pak a shumë moshatare, janë fikse rrjetet sociale. Unë personalisht të paktën gjatë këtyre viteve kam dalë në atë përfundimin që për fenomene të caktuara si për shembull mbi peshë apo orientime seksuale e tjerë, shoqëria shqiptare është pak paragjykuese. Ti ke rrjetet sociale apo jo? Po, kam. Ka pasur ndonjë moment që ti mund të kesh marrë një ofendim apo diçka që të ka prekur dhe si a ke dalë me këtë pjesë? Kjo pjesë nuk që mos të bie, mos të binte psikologjia, le të themi. Të themi të vërtetën, kjo pjesë nuk është se më ka ndikuar shumë. Njerëzit gjithmonë flasin. Prandaj e bëj këtë pyetje sepse kam përshtypjen se ka moshatarë që kanë probleme mbi peshën dhe duan të dinë se si t'ia dalin paktën nga ana psikologjike me këta njerëz që në rrjetet sociale janë pak. Ne kemi gjetur zgjidhjen, Sara. Po na bën një pyetje që zgjidhjen e kemi në dorë. Dhe zgjidhjen e kemi në trokit. Dhe zgjidhjen e kam unë afër. Është një zonjush. Zonj. Një zonjë simpatike. Atje do të flisë për ndërrimin psikologjik, se si e përballon ajo vetë këtë. Thjesht për të lënë pak anën emocionale të lënë. Se shoh që edhe i Lenja e ka për emocionin e saj sepse nuk ka bërë televizion dhe është më së normali kjo. Por ka shkuar te Brikena, kemi disa matje që do të na vlejnë për këtë rrugtim të gjatë dhe urojmë që në finale të kemi një mis i Lenja. Shohim një sert shumë interesant përgatitur edhe nga gazetare ku redaktorja Mirsi, se si kanë shkuar matjet dhe takimi i parë i Brikenës me Lenjën, tani jemi në terma teknikë profesionale. E shohim. Ilenia ka trokitur në derën e dietologes Brikena Xhixho për të marrë këshillat dhe dietën ushqimore që duhet të konsumoj për të larguar nga trupi kilogramot e tepërt. Tani do të vazhdoj me matjet, bëjmë një peshë tek peshorja, tek bioimpedenciometria për të parë pak si kemi parametrat e trupit, edhe ku duam të arrijmë, ku jemi, edhe pastaj do të shikojmë për të vijuar më tutje me planin ushqimor dhe sigurisht edhe me elementet e tjera që ne do konsultohemi. Hajde. Janë matjet fizike të Ilenjës në momentin e parë që është takuar me dietologen Brikena. Unë trëmba në thonjza nga materiali pash pa fund pajisje të cilat Brikena i ka në shtëpinë e saj profesionale, në zonën e saj profesionale, por që nuk duhet na trëmbin, duhet na motivojnë, apo? Pa diskutim, sepse ndonjëherë kur
Neve mendojmë se thjesht kemi këtë pesh, aty diferencojmë se çfarë kemi të mirë dhe çfarë nuk na duhet në organizmin tonë. Kështu që ajo të tregon në detaje ku jemi, ku duam të arrijmë dhe sa mund të arrijmë ato që duam të arrijmë. Sigurisht duan matjet ndaj Ilenjës për ty edhe profesionalisht në një surprizë e pakëndshme apo problematika që ti mendon që ne në këtë rrugëtim reality të programit do të arrijmë të luftojmë dhe të ja dalim deri në fund. Realisht unë mendoja se Ilenja të paktën duke qenë gjithmonë robusta do të kishim të paktën sindromin metabolike, që mund kisha frikë që mund kishim pak insulinorezistencë, kjo është për ulën e sheqerit në gjakë. Okay. Por që Ilenia më ka surprizuar, i ka të gjithë elementët mirë, është goxha mirë. Kështu që ajo që ne kemi pasur si objektiv tani është ulim atë masën diamore dhe mos shkojmë te këto hapat e tjerë, njëherë në sindromën metabolike, pastaj në pluri metabolike. Kështu që sa kilogram peshon ti Ilena kur ka trokitur në derën tënde dhe sa kilogram është sot? Ilenia peshon të 116. Okay. Dhe sot është 108 kg. Pra kemi humbur në këtë harë kohor, sepse gjithçka është regjistruar dhe ne jemi përgatitur për këtë emision. Në këtë harë kohor diku te 2 javë që është bërë regjistrimi, Mirin, kemi humbur 8 kg brikena. Do të diskutojmë edhe pjesën pse kemi humbur këto 8 kg. E diskutojmë tani kam përshtypjen dieta ushqimore. Sigurisht është dieta ushqimore, po 2-3 kg të para. Okay. Një person që ka pesh të konsiderueshme, janë më shumë ujë të mbetura, toksina, sigurisht që gjithë kjo ngrënje jo e rregullt ka bërë që të kemi edhe këto tepricat. Pastaj kur futemi në densitet, kur futemi në masë diamore, sigurisht që pastaj ulet edhe rënja. Ilenia ka gjithë rënje sepse është marrë edhe me aktivitet këtë kohë, kështu që janë bërë të gjithë dashurisë së saj. Nuk i ndahet. Duke qenë se ka edhe gjithat masë muskulare, ka edhe një metabolizëm të lartë, kështu që të gjithë elementët bashkë, pastaj bashkimi këtyre ka bërë fuqinë që Ilenia të arrijë këtë pesh deri në sot. Ilenia, ti ke tuar në Itali? E, ka pak. Ke, po? Si thuaje? Po, po. Sa vite ke tuar në Itali? Një vit e ca. Një vit. Do ta merrte Ilenjën Barbara D'Urso dhe Mara Avenir. Na marrshin të ligat edhe Barbara dhe Mara Avenir. Këtu ka një Ermal Peçi, Sara Gjordeni, se kemi moment shumë të rëndësishëm tani apo? Që ta ndjekim me insert. Po. Është ajo? E? Tani është pjesa e ushqimit. E dietës së Ilenjas, do të shohim se çfarë regjimi ushqimor Bekena i ka caktuar Ilenjas për të humbur 30 kg gjatë gjithë misionit që ne kemi vendosur ta ndjekim. Mund të theksoj vetëm diçka? Jo, sa thekson dot. Okej. Okay. Mund ta theksosh më shumë. Ilenia ndryshon regjimi nga java në javë sepse ashtu i ndryshon aktiviteti i saj. Domethënë kur është në një peshë të madhe, sigurisht që ne këshillojmë, do ta thotë edhe trajneri i saj më vonë, që si fillim të harxojë masën diamore. Kështu që gjithçka e regjimit të saj të përcaktuar nga java në javë është në bazë të aktivitetit të saj fizik. E kuptoj. Mirë, e shoh shpejt shpejt se kemi ecur shumë me kohë, ne Ilenia dhe Brikenën duam ta mbajmë këtu, por koha nuk na mjafton. E shoh shpejt insertin e ditës ushqimore. Kjo është plani ushqimor i ditës sot me për Ilenën, duke llogaritur parametrat trupor që ka ajo. Sigurisht që kemi parë yndyrën, karbohidratin dhe proteinën. Në planin e drekës Ilenia ka byrek me spinaq dhe tarator. Në vaktin e zemrës ka frutat tata, frutat njoma, për të llogaritur edhe yndyrën e mirë të organizmit, sasinë e fibrave dhe për të mbajtur indeksin glicemik në parametër. Dhe sa në darkë kemi një sallatë të përgatitur ku ka pak djatë grana për të parë dhe kalciumin që na depozitohet në kocka, kemi dhe bukën, karbohidratin kompleks, ku të na rrinë insulina në nivelet e duhura që mos depozitojmë masë diamore, po të harxojmë. Pyetja e parë që më vjen në mend pasi pash insertin është kjo. Cili është ai përbërës kryesor ose 2-3 të cilët ti nuk ja hesh Ilenjas kur nga dieta, sepse ne në përgjithësi kur mendojmë dietë, mendojmë që të çdojmë fare nga ushqimi, mund të mos të ham fare, edhe thjesht të djegim dhjamin. Në të njëjtën kohë imuniteti jon ulet. Logjika kryesore e dietës është thjesht të racionosh. Dhe unë nuk mund të cilësoj asnjërin nga ato ushqime më pak të rëndësishëm për Ilenin ose njërin nga ato ushqime më shumë të rëndësishëm për Ilenin. Ndoshta edhe ndrohen çdo javë? A sa i ndrohen çdo javë në bazë të kilokalorive të saj, po ajo brenda ditës ka të gjithë elementët që i duan organizmi. Përfshir këtu
jesh jelliqet, perimet, frutat, përfshirë karbohidratin kompleks, që është buka, makarona, të rizi, sepse na duen shumë për të ruajtur masën muskulare, po sigurisht dhe për të mbajtur indeksin glicemik konstant, përfshirë këtu edhe sheqerin e thjeshtë që vjen nga frutat, po fibrat, mineralet dhe të gjitha këto elemente. E bëj këtë pyetje sepse shumica që na ndjekin dieta të tipit vetëm fruta ose vetëm perime, që të kuptonin që në fakt duhet të alternojnë pak. Tani e kam gjithë vëmendjen tek Ilenja. Ilenja, do më thuash me sinqeritetin kështu sy për sy. Kishe ndonjë gjë që i the dietologas, të lutem a ndryshon çik të pjatën, a mam të lutem diçka që nuk ke dashur me konsumues se nuk të ka pëlqyer apo drejtën çdo ditë është ushqimi ndryshe dhe nuk është se është problem. Çdo gjë e merr në po në sasi të vogël. Pra nuk ka një ndikim drejt për drejt në shijet apo oreksit, se është dhe ky diskutim i briken që unë s'jam mësuar ta është. Ky është një diskutim shumë i rëndësishëm. Ne, si, pastaj. Do me thënë është ngarkesë që një njeri të të përcaktoj ty sasit, dhe është ngarkesë e dyfish që ai njeri të të përcaktoj ty dhe lojin e atyre sasive. Kështu që unë e kuptoj një çik edhe atë rënien e moralit, kohët e tillimit ku fillon ai regjimi, sepse jemi të ngarkuar psikologjikisht, emocionalisht, jemi të rënë me humorin, por duhet bërë pak durim fillimi një regjimi, se pastaj kur në ndjesh më lehtëshëm në trup. Ka një skepticizëm publik për të tilla momente, jo vetëm ndaj teje si Brikena, po le të themi Ermali që ka një qendër të tillë trajtimi. A mund t'ja dalim ne që pas një harku kohor ti u mbasim realisht 30 kg? A beson ti që Ilenja do t'ju mbasi këto 30 kg? Unë nuk e besoj që Ilenja do t'ju mbasi, unë kam bindje që Ilenja do t'ju mbasi. Mbaroj. Okej. Më friksoj pak kur nuk beson. Edhe un tash, jo. Ne do ndjekim një herë se pas Brikenës, të cilën unë falenderoj shumë. Ju falenderoj. Ilenja ka trukit. Gjatë gjithë kohës me ty. Është kënaqësia ime. Se jam ëmbëlsira e gjithsaj projekti. Kemi një instruktor palestre i cili po ashtu me zemëratën e tij për një instruktor i ka marrë sipër që Ilenja ta bëj fit. Shohim një herë dhe vim pas pak. Sot jena me Ilenjen, është dita parë e stërvitjes. Do të bëj një program, është me alternime, me relieve të ndryshme, ndihmon në rënje nga pesha, harxhon shumë kalori. Do bëjmë edhe këtu 20 minuta. Do kalim të ushtrimet aerobike, programi konsiston në 6 ushtrime, për sëritit janë 8 herë me nga 20 sekonda. Vazhdojmë me kërcime, gati? 20, 1, 2. Me vajzën do aplikojmë skuadin me pesh trupore, pa pesha. Ullu, 1, këtu, 2, 3, do marrë një plak 5 kg-she për ta ekzekutuar këtë ushtrim. Vazhdojmë me ushtrimin e 5, para fundit, 3, 2, 3, 1, ulu pak, 2. Jemi të ushtrimi fundit i programit Tabata, gati, 3, 2, 1, këtu të duhet para. Vazhdojmë me disa ushtrime me gira që janë për gjoksin dhe për pjesën e supëve, okay? Gati, fillojmë, vetëm hapi anësorë, dhe i këtu. Regulohet frymëmarrjen, ushtrimi është 3 seri, nga 10 për sëritje, dhe i dora dhe i këtu. Okay. Sëritjen e përfundojmë me disa ushtrime stretching. Bra, e një da gjithë me komën tjede. Kip. Ky ishte programin për sot. Si ndjesh? Mirë, i kthehemi në studio me Florian, me ishte pak e lodhshme, me Florian Memo, i cili është instruktori që ka marrë përsipër të risjell Ilenja në formë. Përshëndetje, mirë se erdhe. Nuk më duket aq i rreth sa tash para se të prezantoj, ëh, po çik më rreth. Si ishte takimi juaj i parë kur ti pe Ilenjën, sfida jote në mendjen tënde profesionale cila ishte? Ta bëj këtë gocë për mashallah, ëh.
E vështirë ishte. Shumë e vështirë. Po sfidë ishte edhe për mua. Rënia nga pesha e Ilenis. Kur jemi në tilla raste kur kemi një vajzë si Ilenia, për të hyrë ti edhe në raport me dietën, po me gjithçka tjetër. Sa e rëndësishme është të hysh në histori të saj, në përgjithësi të historisë, për të bërë edhe natyrën e ushtrimeve, besoj. Absolutisht, para se të fillojmë ndërtojmë programin me palestrës, do të kena një anamnezë. Okay. Të mënyrës të jetuarit, si ushqehet, çfarë aktiviteti ka bërë më përpara. Kur i marr gjitha këto në dorë, pastaj arrit ndërtoj një program. Absolutisht me Ilenën ishte pak e vështirë në fillim. Sepse Ilena është edhe në një dietë. Dietë ushqimore, ai kam pak më të vështirë të punoj, sepse kaloritë që duhet djegi nuk duhet ta kalojnë atë kalori ditore. Pra duhet të llogarisësh edhe kaloritë që djeg nga dieta apo. Absolutisht po. Gjithsesi programi që kam që zgjodha për Ilenën ishte ishte një program i lehtë në fillim, avash avash pastaj me kalimin e kohës. Në mënyrë graduale. Në mënyrë graduale. Në një rast të Ilenias, cila është pjesa e trupit e cila le të themi është pak më e vështirë për të ardhur në formë sa pjesët e tjera, barku, këmbët. Nuk ka pjesë trupi më të lehtë ose më të vështirë, gjitha kanë vështirësinë e vet. Okay. Në fillim me Ilenën është programi i parë që zgjedhim është një rënje totale në çdo pjesë të trupit, duke filluar nga arti superior deri në artin inferior poshtë këmbët. Por më shumë do përqendrohen atë arti inferior. Sa është një kohë mesatare që Ilenia harxhon pranë te duke u shërbitur? Pra kemi një shërbitje ditore, disa herë në javë. Apo cili është ritmi? Ka një orar të caktuar normalisht. Një orë pak, një orë 10 minuta. E përditshme apo? E përditshme. E përditshme? E përditshme. Po varet gjithmonë nga fazat, në çfarë faza shihen. Tani Ilenia është koha që ti shfrytëzon ekranin, IN TV, për t'i thënë atë që ke dy javë që do t'ja thuash Florianit dhe nuk ja thua dot. Ku të kalon? Ti do të më shash. Është koha jote, kamera është jote. Jo. Si sta dhe një Floriani, pjesa e fillimit është e lehtë. Më vonë ndoshta do vi që të vështirësohet avash avash. Ka ndonjë ushtrim që ti e ke më vështirësi ta praktikosh ose cilat janë ato ushtrimet që Floriani ti jep që si ke dhe maj qef i thua e lëm fare Florian. Deri tani mirë. Deri tani do t'ja dalë. Pyetja e fundit, cila është pjesa më e vështirë për t'u bërë? Është dieta apo ushqimet? Cila ka vështirësi më të madhe? Dieta, ushqimi apo palestra? Po. Më shumë pjesa ushqimi se palestra, nga që jam marrë edhe me sport, nuk është më e lehtë. Okay. Nëse me Brikenën e folëm për pritshmëritë e Brikenës, pritshmëritë e tua për Ilenjën atë finalin tonë, janë goxha 5 dënëse? Absolutisht, po unë jam shumë i bindur që Ilenja do arrit të humbi dhe 20-30 kilet. Përveç asaj që është vënë. Shpresojmë shkojmë diçka të 75 kg. Shpresojmë, shumë mirë. Ne do t'i kemi këtë skuadrë fantastike, Ilenjën, Brikenën, por edhe Florin, më lejo të them kështu, të drejtojmë si një mikë edhe një shok, sepse, si që thash, kjo rubrik është trajtuar si një reality, në çdo moment instruktori, por edhe dietologë do të kenë kamën e init, Ilenja, kur do të mërzitet, nuk mund të shaj asnjë nga këta të dy, mund të më shaj mua Ermal Peti që më bëre, kështu që jeni të mirë pritur. I themi dhe publiku që rubrika do të vjoj për çdo risi, humbje edhe çfarë do të thotë. Po, do ta kemi Ilenja në studio për të parë çdo ndryshim vetë me sytan çdo herë. Ju falenderoj. Ka një gjë shumë, po shumë të rëndësishme dhe ky është një nga shumë premtimet që ne kemi dhënë sot në këtë transmetim. Mbajeni mend Ilenjën në këtë formë, se pas sa kohësh harroje. Do ta çojmë atje nga ishte në Itali, ti ja çojmë asaj Barbara Dursos dhe Mara Venier, ti themi që kjo është një yll nga Tirana. Thank you.